Dhe të tërim përshëndetje dhe mirë se vini në 360 grad. Çështja e Qezit është kthyer në një ndër debatet më të mëdha politike, ndërsa kryeministri Rama ka deklaruar se marrveshja me kompaninë çeke është shpëtuar nga financat e shtetit, një borxh i cili ka qenë i papërballueshëm dhe që do të krijonte pas përballjes së tij një arbitrazh ndërkombëtar. Kur çështja e Qezit është rikthyer në qendër të debatit politik, kryeministri Rama ka deklaruar në ministerialin e Komunitetit të Energjisë se marrveshja me kompaninë çeke shpëtoi financat e shtetit nga një borxh i papërballueshëm që do të krijohej pas përballjes në arbitrazh ndërkombëtar. Fal Komunitetit të Energjisë, mbështetjes teknike dhe morale të tij, ne arritëm edhe marrveshjen me kompaninë me cilën rrezikonin të përballeshim në një arbitrazh që do të ishte vaterloja e financave shqiptare. Kompania shpërndarjes në vitin 2007, ta kryeministri, nisi rrugëtimin me libra të pastër për të përfunduar në 2013 me 1 miliard dollar borxhe, 52% humbje për shkak të vjedhjeve dhe rrjetit të amortizuar që në 85% të tij ishte mbi 40 vjeçar. Shpëtimi i sektorit energjetik nga kolapsi, tha kryeministri Rama, ishte kusht i vendosur nga institucionet ndërkombëtare për përfitim të fondeve të investimit. Shqipëria, ashtu sikundër e kishin nënvizuar qartësisht konsulentët ligjor të angazhuar nga qeveria, nuk kishte asnjë shans të fitonte. Sot pamja është e përmbysur. Miratuar ligjin për energjinë elektrike dhe gazin duke transportuar paketën e tretë të energjisë. Shkalla e energjisë së paguar për vjedhje po bie ndërsa kompanitë e energjisë po riforcohen, ka thënë ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri. Qeveria synon që Shqipëria të forcojë kapacitetet e interkonjeksionit duke shërbyer si pikë nevralgjike në mbështetjen e një tregu të përbashkët rajonal, duke mos hequr dorë nga investime të tjera si ai linjës së interkonjeksionit Shqipëri-Itali, si pjesë e zgjerimit në një tjetër treg më të gjerë.